Gjykata e Tiranës lë në burg vetëm 7 nga 30 të arrestuarit për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit në Tiranë, mes tyre edhe kryetarët e komunave të Farkës dhe Kasharit. 12 do të qëndrojnë në arrest shtëpie dhe 11 lihen të lirë me detyrim paraqitje. Një person i dënuar me 25 vite burg për vrasje të 2 fisht mbeti i plagosur në një shkëmbim zjarri me forcat e Renea në fshatin Hoshtim të Vlorës. I shumë kërkuar i nisi të qëllonte sapo konstatoi se ishte i rrethuar. Inspektorët tatimor do të pajisen me GPS dhe kamera në mënyrë që vendodhja dhe sjellja e tyre me tatim paguesit të jetë monitoruar. Projekti që synon uljen e korrupsionit pritet të nisë në muajin shkurt. Këshilli Kombëtar i Territorit vendos mbylljen përfundimisht të vend grumbullimit të mbetjeve të Porto Romanos. Bashkia është në pritje të shkresës, por nuk e ka ende të qartë se ku do t'i grumbullojë mbetjet urbane. Presidenti tha që deklaron se ka mandatuar Albin Kurtin si kryeministër të ri të vendit. Ai fton liderin e vetëvendosjes ta marrë nominimin ose ta refuzojë atë në mënyrë që Kosova të mos mbetet e bllokuar. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni Lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me informacionet më kryesore të kësaj të shtune 18 janar. Gjykata e Tiranës vendosi të lërë në burg vetëm 7 nga 30 të arrestuarit për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Në qeli do të qëndrojnë dhe 2 ishkrerët e komunave të Farkës dhe Kasharit, të cilët akuzohen për falsifikim dokumentash dhe shpërdorim detyre. Gjykata e Tiranës vendosi të lërë në burg 7 nga 30 persona të arrestuar për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit në kryeqytet. Mes personave që do të jenë në burg janë 2 kryekomunarët e Vorës dhe Kasharit, Fatbar Plaku dhe Besnik Fuqia. Vlerësimin si të paligjshëm. Gjyqtarja Vjoca Spajiu caktoi masën arrest shtëpie për 12 nga të ndaluarit, ndërsa 11 të tjerë do të jetohen me detyrimin për të paraqitur në prokurori. Sipas gjykatës, organi akuzës duhet të paraqesë prova të tjera për të ndaluarit, ndërsa 6 arrestime i vlerësoi të paligjshme. Organi procedues dje ka qenë i paqartë në disa raste në konfirmimin, komunikimin dhe qëndrimin për personat e dyshuar në lidhje me akuzat që i atribuohen dhe në lidhje me mënyrën se si ka komunikuar aktet procedurale. Personat e ndaluar në sajt e operacionit pasojat akuzohen nga prokuroria për shpërdorim detyre dhe falsifikim të dokumentave, si përgjegjës për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, që shkaktoi dëme në disa godina në kryeqytet. Nga 41 urdhra ndalimi të lëshuara nga organi akuzës, 9 persona vijojnë ende të jenë në kërkim, ndërsa një prej të ndaluarve po hetohet në gjendje të lirë. Prokuroria e Tiranës ka shtrirë retime mbi pasojat e tërmetit, edhe në zonën e Kamzës dhe të Freskut, ku rezultojnë të përfshirë disa persona. Partia Demokratike ka kërkuar që dosja për vjedhjen e votave në Dibër të hetohet nga SPAK. Selia Blu thotë se është i faktuar bashkëpunimi në një grup të strukturuar kriminal për vjedhjen e zgjedhjeve në Dibër të kryeministrit Edi Rama dhe bashkëpunëtorëve të tij deputet. 6 muaj pasi dosja 184 ka kaluar në kompetencën e prokurorisë së Dibrës për të shqyrtuar, demokratët kërkojnë që krimi elektoral që sipas tyre u krye në zgjedhjet e pjesëme lokale të 2016 në Dibër të hetohet nga prokuroria e posaçme. Kërkesën sekretari i përgjithshëm i demokratëve Gazmend Bardhi ja ka drejtuar prokurorisë së këtij qarku, por dhe prokurorit të përgjithshëm përmes një letre e cila i është shpërndar dhe medias. Sipas Bardhit, fakti që në këtë dosje janë pjesë zyrtar të lartë të Partisë Socialiste, përfshirë dhe vetë kryeministrin, ajo duhet të hetohet nga SPAK. Nisur nga fakti që pjesë e kësaj dosje hetimore janë zyrtar të lartë të qeverisë, përfshirë kryeministrin Edi Rama, ish-ministrin dhe deputetin Damjan Gjiknuri, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë Lezhë Pjeri Ndreu, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ligjeve Ulsi Manja, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë Dibër Dionisi Meraj, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë Mata Gron Malaj e të tjerë, në përputhje me nenin 148 fraksion D të Kushtetutës. Hetimi i kësaj çështje është kompetencë e prokurorisë së posaçme. Demokratët akuzojnë drejtuesit e prokurorisë së Dibrës se pavarësisht të drejtës që kanë për të informuar në cilësinë e kallëzuesit, ata janë mbajtur në terr për ecurinë e hetimeve. Ndaj në letrën e Bardhit kërkohet informacion për gjendjen e procedimit penal të dosjes 184, nëse kjo prokurori ka shpallur mos kompetencën dhe ja ka kaluar
kryetare të SPAK-ut, por dhe njohen me prova dhe aktet e administruara deri më tani. Vëllai i shefit të policisë së qarkullimit rrugor në qarkun e Dibrës është arrestuar për trafik droge. Ai ra në prangat e policisë së bashku me 5 persona të tjerë, të cilët kishin planifikuar të trafikonin kanabis jashtë vendit. Arrestohet për trafik droge vëllai i shefit të policisë së qarkullimit rrugor në Dibër. Kjo ka sjell pezullimin e menjëhershëm nga detyrat Robert Agës, vendim që është marrë nga drejtori i përgjithshëm Arti Veliu. Vëllai i tij, Pajti Maga, u arrestua për trafik droge. Uniformat blu kanë zhvilluar një operacion të koduar tranzit të shtrirë në 5 qytete, ku përveç 51 vjeçarit Aga, janë vënë në pranga edhe 6 persona të tjerë. Sipas policisë, të arrestuarit trafikonin kanabis në formë çokolate nga Greqia në Shqipëri. Lënda narkotike kalonte përmes pikës kufitare të Konispolit dhe grumbullohej në Gjirokastër. Më pas ajo transportohej në qytetin e Tiranës për të nisur më vonë në një qytet në veri të vendit dhe për të trafikuar jashtë Shqipërisë. Gjatë operacionit u sekuestruan 32.5 kg lëndë narkotike kanabis sativa në formë çokolate, 6 aparat celular dhe 2 automjete. I shefi i qarkullimit të policisë në Dibër, Robert Aga, doli në përgjimet e të përditshmes Gjermane Bild, teksa fliste me ish-ministrin Tahiri dhe disa deputetë të qarkut të Dibrës, ku i kërkonte një pozicion më të mirë pune pas angazhimit në zgjedhje. Shkëmbim zjarri mes forcave Renea dhe një të shumë kërkuari në Vlorë gjatë aksionit për arrestimin e tij. Përpasoi 47 vjeçari i arrestuar i dënuar me 25 vite burg për vrasje të dy fisht mbeti i plagosur. Një shumë i kërkuar nga policia u plagos nga forcat speciale gjatë aksionit për arrestimin e tij në fshatin Oshtin të Vlorës. Duke ditur rrezikshmërinë, ky aksion u ndërmor nga efektivet e repartit Renea, të cilët në mëngjesherët rrethuan banesën e tij. Pasi ka pikasur policin, Xhavahir Jonusi ka tentuar të largohet, duke qelluar me pistolet disa herë ndaj forcave speciale. Në rrezik ato ju kundërpërgjigjen zjarrit, duke e plagosur në këmbë. Pasi i kanë dhënë ndihmën e parë, Jonusi është dërguar në spitalin e Vlorës, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. 47 vjeçari është dënuar në vitin 1999 me 25 vite burg për vrasjen e 2 personave. Gjithashtu në 2018, gjykata e Vlorës vendosi ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale, prodhimi dhe shitja e lëndëve narkotike. Gjatë këtyre viteve ai kishte mundur t'i fshihej policisë, duke përdorur identitet të rrem. Jonusi ishte në listën e 8 personave më të rrezikshëm në qarkun Vlorë, të shpallur në kërkim. Në muajin e shkurtë, qeveria do të nisë pajisjen e inspektorëve tatimor me GPS dhe kamera në mënyrë që të monitorojë jo vetëm vendodhjen e tyre, por edhe sjelljen me tatim paguesit. Ky projekt synon uljen e korrupsionit. Qeveria pritet të nisë batimin e një reforme të thellë në fushën e administrimit të taksave, duke patur si prioritet luftën kundër korrupsionit. Burime konfidenciale për televizionin Klan bën me dije se në muajin shkurt, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka në plan të nisë pajisjen e inspektorëve tatimor me GPS dhe kamera, në mënyrë që të zbulojnë korale vendodhjen e tyre, si dhe të monitorojë sjelljen që kanë me tatim paguesit. GPS-i do të zbulojë mënyrën e inspektimit që ata bëjnë, nëse është rastësore apo jo, dhe do të matë periudhën e vizitës së tyre në një subjekt. Pajisja e inspektorëve me këto mjete pritet të nisë njëkohësisht edhe me aksionin kundër informalitetit, që do të lançohet gjatë javëve të ardhshme, ku në fokus do të jetë tregtia e sektorit hidrokarbureve, ndërtimi dhe subjektet e akcizës, duhani dhe pijet alkolike. Burimet njerëzore kanë qenë gjithmonë një sfidë për administratën tatimore, ku denoncimet për korrupsion të inspektorëve, por dhe arrestimet në radhë të tyre nuk kanë munguar. Me këtë strategji, financat mendojnë jo vetëm të ulin korrupsionin, por edhe të përmirësojnë sjelljen me tatim paguesit. Në anketat e zhvilluara nga dhumat e tregtisë në Shqipëri, korrupsioni në administrat, transparenca dhe siguria juridike janë 3 problemet më të mëdha me të cilat ndeshen investitorët. Partia Demokratike e ka cilësuar të dështuar reformën në sektorin e energjetikës. Ajo thotë se raporti Bankës Botërore nxjerr zbuluar mashtrimin e Ramës me energjinë elektrike. Sipas Partisë Demokratike, të dhënat tregojnë se jo vetëm reforma nuk ka pasur, por që sektori është në kolaps për shkak të korrupsionit partjak, përfitimeve dhe klientelizmit të shfrenuar. 43% e kompanive shqiptare identifikojnë energjinë elektrike si problem kryesor dhe thelbësor për të bërë biznes në Shqipëri. Kjo shifër në vitin 2013 ishte vetëm 20%. Këshilli Kombëtar i Territorit vendosi mbylljen përfundimisht të vend të grumbullimit të mbetjeve
në Porto Romano. Bashkia është ende në pritje të shkresës, por nuk e ka të qartë se ku do t'i grumbulloj mbetjet urbane. Porto Romano do të mbyllet zyrtarisht, është ky vendimi i marrë nga Këshilli Kombëtar i Territorit, por ashtu siç duket edhe prapakrave të mi kamione të tërë vinë dhe çkarkojnë mbetjet në këtë vend grumbullim. Vendimi për mbylljen e vendepozitimit të mbetjeve të ngurta mban datën 13 janar të këtij viti. Në kohë të mbledhje, Këshilli Kombëtar i Territorit miratoi edhe lejen për ndërtimin e ekopark në Durrës, me zhvillues Agjencinë Kombëtare të Ujësjelljes, Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së mbetjeve. Por në këtë zonë, përveç inerteve të objekteve të shembura nga tërmeti i 26 nëntorit, po shkarkojnë edhe mbetjet e qytetit të Durrësit dhe Shijakut. Por në Bashkinë e Durrësit thonë se në zyrat e këtij institucioni ente nuk ka mbërritur vendimi i Këshillit Kombëtar të Territorit i cili mbyll zyrtarisht Porto Romanon. Bashkia e Durrësit nuk e ka ende të qartë se ku do të hidhen mbetjet urbane pas mbylljes së vend grumbullimit të Porto Romanos. Zyrtarët e saj thonë se këtë do ta përcaktojë Agjencia Kombëtare e Ujësjelljes, Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së mbetjeve. Kjo e fundit thotë se brenda janarit do të nisë projektin Ekopark, i cili parashikon ta rikthejë këtë zonë në një park me komponent inxhinierik dhe atë arkitektonik. Punimet e saj pritet të përfundojnë në qershor të 2021, por se çfarë do të bëhet me mbetjet e Durrësit, kjo agjenci thotë se çështja i takon bashkisë. Teksa dy institucionet bëjnë ping-pong me përgjegjësitë, televizioni Klan mësoi se Sukthi dhe një zonë tjetër pranë Porto Romanos janë dy prej stacioneve ku do të grumbullohen përkohësisht mbetjet. Më pas ato do të transportohen në një tjetër landfill me gjas në Tiranë. Dekani i Fakultetit të Gjuhëve të Huaja ngresh shqetësimin e rritjes së mesatares për pranimet, çka sipas tij do të përgjysmojë numrin e studentëve. Për të, tjetër problem është edhe kthimi në fakultet mësuesie. Të gjitha këto probleme do të diskutohen me Ministrinë e Arsimit. Afro 3 muaj pasi dekanati i Fakultetit të Gjuhëve të Huaja ju drejtua me një letër Ministrisë së Arsimit që të mos kategorizohet si fakultet mësuesie, ende nuk ka marrë një përgjigje për këtë problem, i cili ka ndikuar në uljen e numrit të studentëve. Vetëm pak muaj më parë, Mas tha se po e shqyrtonte kërkesën dhe pritej një takim me drejtues të fakultetit për të gjetur një zgjidhje. Dekani Artur Sula thotë se edhe pse ka kaluar një periudhë gjatë, Mas nuk ka reaguar. Mund të them që nuk kemi asnjë lloj përparimi, nuk kemi arritur që të bëjmë edhe një kontakt më të fundit me ministrinë. Unë mirpres që të ulemi dhe të diskutojmë me ekspert për të gjetur zgjidhje më të mirë për një fakultet i cili i duhet shumë Shqipërisë. Ndërsa këtë vit Fakulteti i Gjuhëve të Huaja kishte 1000 kuota, në degët e saj u regjistruan vetëm 500 student, shumica prej tyre në anglisht, gjermanisht dhe italisht. Kjo rënje sipas drejtuesve të fakultetit erdhi për shkak të vendosjes së mesatares, e cila këtë vit pritet të jetë 8 për pranimet. Normalisht që mesatare 7.5 bëri këtë që e kufizoi shumë numrin në mënyrë të papritur, gati domethënë të pajustifikuar. 8 absolutisht që do sjellë një lloj tronditje, por e vërteta është se kjo nuk është zgjidhja, sepse një gjë nuk shpëton fiktivitetin në arsimin parauniversitar. Pas Universitetit të Mjekësisë, Fakulteti i Gjuhëve të Huaja është i dyti që del kundër vendosjes së mesatares si kriter për pranimin e studentëve. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi deklaron se ka mandatuar Albin Kurtin si kryeministër të ri të vendit. Ai fton liderin e vetëvendosjes ta pranojë nominimin ose ta refuzojë atë në mënyrë që Kosova të mos mbetet e bllokuar. Hashim Thaçi ka firmosur mandatimin e Albin Kurtit për kryeministër dhe tani është në pritje që kreu i vetëvendosjes ta marrë këtë mandat që qëndron në zyrën e presidentit të Kosovës ose ta refuzojë atë. Lajmin e ka pohuar vetë kreu i shtetit, i cili thotë se vendi nuk mund vazhdojë të qëndrojë i bllokuar dhe se vullneti i qytetarëve që votuan në 6 tetor duhet të respektohet, duke u krijuar qeveria e re sa më parë. Që kam nënshkruar që Albin Kurti është nominuar si kandidat për kryeministër, kështu që vendimi për mandatar ekziston, ai është në tavolinën time, kështu që adresa e zgjidhjes së këtij ngërçi është tek
partitë politike. Presidenti tha që ka deklaruar disa herë publikisht se do të ndërmarrë masa ligjore dhe kushtetuese për të mos e lënë vendin pa qeveri. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Kosovë u zhvilluan në 6 tetor, por rezultati u certifikua vetëm në fund të nëntorit. Prej atëherë po mbushen afro 2 muaj dhe të dy forcat që dolën të parat në këto zgjedhje, vetëvendosja e Albin Kurtit dhe LDK-ja Isa Mustafës, nuk po arrin dot një marrëveshje për ndarjen e posteve në qeveri dhe atyre të presidentit dhe kryetarit të parlamentit. Sipas Kushtetutës së Kosovës, pas mandatimit nga presidenti, i mandatuari për kryeministër ka 15 ditë kohë për të formuar qeverinë e re dhe për ta paraqitur atë në parlament. Është përkujtuar në Prishtinë eksodi i kosovarëve drejt Shqipërisë. Në fjalën e tij, presidenti Meta kërkoi më shumë bashkëpunim mes dy vendeve në përballimin e krizave. Nga Kosova, presidenti i Republikës Ilir Meta kërkoi që Shqipëria dhe Kosova të bashkëpunojnë më shumë për të tejkaluar krizat që sipas tij krijohen vetë. Jemi shumë mirë se kemi qenë 20 ditë më parë, por të punojmë çdo ditë në mënyrë të përgjithshme që të evitojmë krizat dhe vështirësitë që i krijojmë vetes. Të punojmë për të mbajtur të rinjt në Shqipëri, në Kosovë. Në ceremoninë përkujtimore të eksodit të shqiptarëve të Kosovës nga regjimi serb, Meta tha se Kosova duhet të vijojë të jetë shembull bashkëpunimi në rajon. Ky 20 dhjetor i kujtimit të atij eksodi biblik, por edhe i lirisë së Kosovës, është shikosisht edhe një mundësi që Kosova të tregojë vullnetin e saj për bashkëpunim, duke qenë një shembull në rajonin tonë. Ndërsa u ndal tek tërmeti i 26 nëntorit që goditi Shqipërinë, kreu i shtetit falenderoi Kosovën për ndihmën e dhënë në përballimin e emergjencës. Në Maqedoninë e Veriut, mazhoranca dhe opozita do të ulen sërish në bisedime për ligjin për prokurorinë publike, i cili do të zgjidhë edhe fatin e prokurorisë speciale. Kronika është përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Pas 4 muajsh, grupet e punës së opozitës në Maqedoninë e Veriut javën që vjen sërish do të ulen në tavolinë për t'i parafruar qëndrimet rreth ligjit për prokurorinë publike. Përpjekjet për intensifikimin e bisedimeve vijnë pas mesazheve të Komisionerit të Bashkimit Evropian Oliver Varheli, i cili u bëri thirrje partive politike që përbërja aktuale e kuvendit ta miratojë këtë ligj. Точно е дека ние разговарахме со еврокомесарот во однос на Është e saktë se kemi biseduar me Komisionerin e Bashkimit Evropian rreth miratimit të këtij ligji dhe ai tha se miratimi i tij nuk është kusht që Maqedonia e Veriut të marrë datën e negociatave, por do të ishte një rekomandim para Këshillit Evropian se kemi një progres serioz. VMRO DPMNE-ja ka konfirmuar se u është dorëzuar një propozim ligj i ri, i cili siç thonë është duke u shqyrtuar nga ekipi ekspertëve partijak. Sipas tyre, edhe në tekstin e ri të propozim ligjit ka dispozita me të cilët nuk pajtohen. Ono što možev da go zabeležam na kratko во преодните и завршни одредби. Aq sa mund ta shoh këtë propozim ligj, sërish po lehet një tentativë ligjore që ekipi i PSP-s, pas të cilës mbeten shumë kontroverza, të inkorporohet në ekipin e prokurores për korrupsion dhe krim të organizuar Vilma Ruskovskës, ku shihet qartë se tani paraqitet si zëvendësim i Katica Janevës. Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Tala Xhaferi, ka bërë të ditur se ligjin për prokurorinë publike do ta vendosë në seancë plenare, vetëm nëse partitë politike paraprakisht arrin marrëveshje. Një tjetër protest është zhvilluar në Beograd kundër ligjit të miratuar nga Mali i Zi për pronat e kishës. Protestuesit e kanë cilësuar presidentin e këtij vendi një tradhtar, teksa u kërkojnë autoriteteve të ngrenë zërin. Idros Eferi. Ka nisur në emër të studentëve një protestë dhe lutje kanë marrë bekimin e patriarkut serb Irinej për të shprehur mbështetjen për serbët në Maltëzi, pavarësisht se ligji u miratua, duket se reagimet janë vetëm në fillimin e tyre. Protestuesit kërkojnë një rezolut në mbështetje të serbëve të Malit të Zi dhe përfshirjen e shtetit në negociata për zgjidhjen e problemit. Shumë profesorë e figura publike që u drejtuan nga kjo protest, thanë se Podgorica po bën atë që asnjë okupator nuk e ka bërë. Pakënaqësia e serbëve për kishat në Maltëzi nuk ka përfunduar. Tensionet kanë vazhduar për shkak të disa polemikave në mes të zyrtarëve të kishës.
dhe qeverisë së Malit të Zi. Ata nisur për marshim në qytet dhe më pas në kishën e Patriarkanës për lutje bashkë me krerët e kësaj rrugës të rasin se Kosova është zemra e Serbisë dhe presidentin malazeze quajnë shqiptar dhe tradhëtar. Patriarku Irinej në fund i ka pritur te kisha dhe ka shërbyer lutje për besimtarët dhe zgjidhjen e problemit. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Qëndrojmë sërish në Beograd pasi është zhvilluar një tjetër protest, por kësaj radhe për nivelin e ndotjes në mjedis. Mjegulla është larguar paksa, por qytetarët nuk e besojnë. Një grup aktivistësh kanë organizuar protest pasi thonë se problemet me ndotjen janë të vjetra dhe se shteti nuk ka marrë masa konkrete dhe kërkojnë përgjegjësi për ndotjen. Kao što već znate, mnogi od vas verujem su potpisali našu peticiju, skoro 15.000 građana i u toj peticiji smo zahtevali da se ove mere primene i da se vlada ne ogluše njih, ali su oni to ipak uradili. Qeveria serbe ka formuar një grup punues për masat kundër ndotjes në mënyrë që të gjitha agjencitë shtetërore të koordinohen për shkak se për ditë të tëra qyteti dukej i mbuluar me tym. Qytetarët thonë se në Serbi vdesin dhe sëmuren mijëra njerëz në vit si pasojë e ajrit. Protestuesit marshuan drejt qeverisë serbe që t'i bëjnë thirrje institucioneve të mos fajsojnë qytetarët për të gjenjë zgjidhje që ndotja të mos përsëritet. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan paralajmëron Europën se nëse nuk do të mbështesë qeverinë legjitime në Libi, do të përballet me kërcënime të reja. Ai tha se Turqia mbetet çelësi i paqes në Libi. Recep Tayyip Erdogan nuk e ka mbështetjen e ndërkombëtarëve për të çuar ushtrinë e tij në Libi, siç vendosi pak javë më parë parlamenti në Ankara. Por presidenti turk beson se vendi i tij është çelësi i paqes në Libi. Teksa zgjidhja e krizës libiane diskutohet për herë të dytë brenda kësaj jave. Në një artikull për gazetën Politico me titull Rruga drejt paqes në Libi kalon përmes Turqisë, Erdogan shprehet se do të ishte një gabim i përmasave historike që Libia të lihet në mëshirën e një baroni lufte. Ai referohet këtu komandantit të forcave me bazë në lindje të Libis, Khalifa Haftar. Presidenti turk ka paralajmëruar Europën se do të përballet me probleme dhe kërcënime të reja nëse nuk e mbështet qeverinë e pajtimit kombëtar që njihet nga ndërkombëtarët. Dështimi i mundshëm i BE-s për të mbështetur në mënyrë të duhur këtë qeveri do të ishte një tradhti ndaj vlerave të saj thelbësore, përfshirë demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Për më tepër, Europa do të përballej me një sër problemesh dhe kërcënimesh të reja, nëse qeveria legjitime e Libis do të rrëzojë, thotë Erdogan në shkrimin e tij. Presidenti turk thot se zgjidhja e duhur për Europën është të punojë me Turqinë. Një konferencë paqe do të mbajtë dielën në Berlin teksa më 12 janar palët e përfshira në konflikt në Libi, që pas vrasjes së Muammar Gaddafit në vitin 2011, ranë dakord për një armë pushim me ndërmjetësimin e Turqisë dhe Rusisë. Ministri i Kulturës në Brazil ka dhënë dorëheqjen pasi u zbulua se kishte kopjuar një fjalim. Politikanë të shumtë i kanë parë karrierat e tyre të marrin fund për plagjatur, por që kopje të merreshin nga emrat më famkeq të nazizmit, kjo ndodhi për herë të parë në Brazil. Ministri i Kulturës Roberto Alvim u detyrua të jepte dorëheqjen pasi qytetarët kuptuan se një pjesë e një fjalimi të tij ishte identik me një prej fjalimeve të ministrit të propagandës naziste, Joseph Goebbels, të mbajtur në vitin 1933. Arti brazilian i dekadës së ardhshme do të jetë heroik dhe kombëtar, do të ketë një kapacitet të madh për përfshirje emocionale dhe do të jetë i domosdoshëm, si dhe duhet të jetë i lidhur thellësisht me aspiratat urgjente të popullit ton, ose ndryshe nuk do ekzistojë. Identik kështu shprehej ministri i propagandës së Hitlerit për të promovuar artin gjerman. Arti gjerman në dekadën e ardhshme do të jetë heroik, i sert por romantik, faktik pa sentimentalizëm. Ai do të jetë nacionalist me një thellësi të madhe të ndjenjave. Do të jetë i detyrueshëm dhe do t'i bashkojë njerëzit. Në të kundërtën do të pushojë së ekzistuari.
Vëmendjen e kanë tërhequr edhe notat muzikore të operës Lohengrin të Wagner, një ndër të preferuarve të Adolf Hitlerit. Ndonse presioni i qytetarëve bëri të tërhiqet, Alvimi ka mohuar akuzat duke thënë se i gjithë fjalimi i tij bazohet në një ideal nacionalist për artin brazilian dhe ngjashmëria është vetëm koincidencë retorike me një fjali të vetme. Video ku ish numri 1 i kulturës prezantonte një çmim kombëtar të arteve, u publikua në profilin zyrtar të tij, por më pas u hoq. As aspirações urgentes do nosso povo. James Bond do të vjojë të mbetet mashkull dhe zërat se protagonisti i filmit të ardhshëm të Agentit 007 do të ishte një femër janë hedhur poshtë pikërisht nga prodhuesit e filmit famshëm. James Bond do të vjojë të mbetet mashkull. Lajmi është konfirmuar nga prodhuesit e filmit aksion pas spekulimeve se personazhi do të interpretohej nga një femër pas largimit të Daniel Craig. License to kill. No Time to Die, i cili pritet të shfaqet në kinema në muajin prill të këtij viti, është Bondi i fundit për Craig dhe pasuesi i tij është ende mister. James Bond mund të ketë çfarë do ngjyre, por ai do të jetë mashkull, tha producentja Barbara Broccoli, duke shtuar se gratë janë më interesante se kaq. Se kush do të jetë 007 i ardhshëm është folur shumë, por vetë producentja dha indicjen që mund të jetë edhe një aktor me ngjyrë, dhe deri tani është folur shumë për britanikun Idris Elba. Eminem ka publikuar një album të ri, mjaft të surprizë, nuk prite nga këngëtari amerikan, por përveç pritjes së mirë që ka pasur albumi, ka shkaktuar edhe mjaft kritika, veçanërisht njëra prej këngëve, në vargjet e së cilës përmendej edhe sulmi me bomba në Manchester Arena gjatë koncertit të këngëtares së famshme Ariana Grande. Titullohet Music to be Murdered by, albumi publikuar krejt papritur nga këngëtari amerikan Eminem. Siç shkruan vetë artisti në rrjetet sociale, 20 këngët e albumit janë frymëzuar nga regjizori më me ndikim në historinë e kinematografisë, i njohur edhe si mjeshtri i suspansës, Alfred Hitchcock. Polemikat janë të paevitueshme kur bëhet fjalë për 47 vjeçarin nga Detroit. Albumi i ri është kritikuar shumë, veçanërisht kënga Uncommodating, në tekstin e së cilës ka disa vargje për sulmin në Manchester Arena gjatë koncertit të Ariana Grandes. Veçanërisht fansat e këngëtares e kanë quajtur patetike dhe të pështirë tekstin e kësaj kënge, duke akuzuar këngëtarin se kërkon vëmendje me vargje të tilla. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët. Edicioni Randës vjen në orën 19:30 bashkë ndajmë këtu në Pamsi.